Beni është pak e poshtër. Beni është pak e poshtër. Më tallte për Stichin, ku kishte debat me mu, ndërkohë që e dinte realitetin e Sticit. Tani, më thot mu sikur po merrem me burrë të zënë, kupton? A llafet që m'i thot mua Beni, janë 100.000 herë më të rënda se ajo që i them unë Benit. Beni është pak e poshtër. Nuk mundet ajo të më thot mu para kamerave, sikur unë po bëj flirt me ndonjë mashkull që mund të ketë bashkëjetesë. Se njëherë unë e kam marrë vesh që s'ka bashkëjetesë, e para, e dyta, e po të kishte bashkëjetesë, unë me Ludin nuk jena duke bë gjë. Vetëm jena duke bë strategji dhe po qeshim për strategjitë dhe për gjërat. Beni është e poshtër. Jo, s'e lëshoj vetën. Vetën mos e lëshoj. Ama Beni është shumë e poshtër tani që i bën këta gjëra. E lun lojën pis. Edhe Beni. Se t'ishte ajo që më donte atë shumë, ajo kurrë s'ma kishte thënë atë fjalë të rëndë si ma tha sot. Ti çka po merresh me mashkullin që bashkëjeton me tjetër? Se ajo po më thotë sikur po bëj flirt unë me Ludon. Realisht, unë e mendoj dhe besoj që Ludo është i lidhur. Unë kam marrë vesh që jo. Po si do të qoftë, unë nuk është se jam duke bë flirt, as ai me mua, as unë. Unë s'muj me t'u përzi, po. mirë po, unë mendoj që ai duhet me konë, edhe Benita këtu nuk është që s'ka drejt. Tash të bohmi real. Nuk e kam për me mbrojt, po thjesht du me të rujt ty, edhe... Shkurta, ajo po thot sikur unë po bëj flirt me një mashkull të zënë. Flirt s'po bën, po, po tash... Kështu thot ajo. Ngëm. Kështu thot ajo. Ajo e ka vërej, ndoshta që A të thot që ai është mashkull i zënë, okej, ama të thot që Alba bën flirt me mashkull të zënë, këtu është problem. Nuk mund ma thot mua ajo gjithë atë fjalë. Në rast ajo paska vlerësim për mu. Sa ajo disi më thot mu, s'ka gjë që i kemi këta zënkat, se kështu, e di unë të besoj ty. Ma thot veç mas me, më thot, e di unë Alba të besoj ty, po le t'i kemi këta zënkat. Edhe s'më besoha që ma thot këtë fjalë, çuditem. Edhe më bëni vlerësoj gjërat pak. Se nuk do rrim tani në falsifitet ne bashkë. S'mundem mund të me Beni, ndërkohë që Beni e ka kështu sa për sy e faqe. Benita është me dy karta. Ha? Benita është me dy grupet. Po. Me dy grupet është. Ama nuk ka për të ecë, mos e unë Benit nuk ja kam mbajt më krahun kështu, në kuptimin vetëm e mbroj, Ah. kur e shoh që bëhet budallik. Ama jo më që t'ja çojmë bar, si herë të tjera. Sa jemi përfshi në shtëpi, o bëbë. Se dje janë përfshi tjerë ka shumë se ne. E pse mu po më thojnë flajtur, unë nuk jam flajtur. Jo, si. Pse ikun këta pe debatit të une? Unë kur jemi në debat, unë s'iku, qëndroj. Edhe për mu kanë thënë që fli. Nga, unë mendoj që jam shumë e guximshme, se unë s'iku, Alba. Jo. E ke pa për shembull tjerë thojnë ik ose diçka, unë qëndroj, të Po. rri. Me këqyrë hëllë hëllë, unë nuk jam e dobët. Se s'iku. Moj, kur më kanë thënë edhe mu që flej, imagjino. Edhe mu më kanë thënë që ti flen. Klodi, Londrimi, ke dy javë që flen, ma bën. Jo, flajt kështu nasa kur je në gjumë, se në lojë si je. Se kur as nuk je. Për lojë me ma bëjnë që flej. Ja. Kur një jetë ka që të nuk i kam pas Se na flet. sulmojnë ne ka shumë sikur flejnë, bëjnë këtë atë. Ja, ja. Ty, Mirë, ty ta thojnë me vërtet pak më shumë se unë. po. Se unë rri pak ma anash. Hebe qysh me prej këto. A ki gërshon, Olba? A ki gërshon? jo. Të lavanderia janë. E di me çfarë prehen këta? Ta ndezim këta. Prit. Ah. Shkurt arri se unë do ta pus. Prit sa nxehet kjo. Se kam mësuar një teknikë shumë të shpejtë. E jam jashe. E jo t'ja, si hapet? Ja, hapet. Hajde se kam mësuar një teknikë të shpejtë sa të nxehet kjo, se do i këpus edhe të mijat. Ani çika, ani. Ku, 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 ku. Ndërsa ndërkohë Beni është ndonjëherë e ngut Ludon, kuptimi kështu, që do me bë lojra e gjëra. Që, që sa flokë mu nuk. Ka. Ja, mos ku me bu as frizura, as hamoma, ketë flokët në tokë të qitë. Ju tham. Çfarë? Ka pas pak provokime. Kush? Nashta s'janë provokime, veç unë menoj që janë pak Si provokime? Aj. Kush ai? Po i Benita që i merrke fustanat, pak ja kallzojke qëtu i shke Ludo, Benita ja tregojke fustanat. A, Ludës po ja tregonte? Nashta s'e ka, ja kallzu veç për qefi, kështu me bo muhabet. Jo, jo, se Beni e ka qejf me u nguc me gjithë meshkujt, e kam kuptu unë Benin. Beni po na bën moralin, po ajo me gjithë meshkujt ngucet. Ka marrë parasysh, tani Beni, a e di që Ludoja fjala bashkëjeton? Në rast se ajo beson që Ludo bashkëjeton? Pse shkon e nguc për fustanet Ludon? Hajde më ja tu. Nashta s'e ka pas me qëllim kështu, veç e bën. Ah, shkurta, po pse s'e kam pa unë Benin se si rrin me gjithë meshkujt afër e afër, po tash e vi aman. Se si i bën këta ngucjet. Ka qejf vëmendjen, ajo ashtu don me marrë vëmendjen. Ku, ku që më kanë bo këto dredha, qyqër, krejt. Më të ra gjysa e flokëve në tokë. Haj, me detaj. Uh, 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 uh. Beni duke u marrë me meshkujt. E, një do të me ditën që në përgjithësi për çdo njeri, për çdo njeri kjo vlen, kungulli përmi ujë nuk shkon gjithë. To do të me ditë. Sigurt. Tashi Beni ka pyet Ludon për fustane, pse s'na pyet ne vajzave? E kupton? Po pse ne vajzave jo, po Ludon po. E pra, logjika. Veç unë mendoj që edhe edhe Ludos i pëlqen Benita. Si e ke fjalën kështu fizikisht? A? Fizikisht? Po. Okej, le ta pëlqejë. Nga shikimet, ai s'e ka ku nga mu unë. Po mirë është Shkurta, të lutem kontrolloje mikrofonin. Do ta fikësh atë. A? Do ta fikësh atë. Beni ka qejf marrë pjesë në çdo mashkull, ngucet, marrë vëmendje, ajo vuan ta ketë vëmendjen e çdo mashkulli. Beni po mos pati vëmendjen e mashkullit, ajo fiket fare dhe Beni po e kuptoi që ndonjë mashkull ka vëmendje të ndonjë femër tjetër, ajo qejfin e ka dhe atij mashkullit ia marrë vëmendjen. Ti the që edhe Ludoja e shef atë me ashtu shikimi? I pëlqen Ludos. Tjetër çka është që e respekton Ludo statusin e vet. Jo me se i ndamë është ai, s'është kështu. Kështu mora vesh informacion. Po mirë. Ja, se e pëlqen, le të vazhdojnë të lumtur. Si? Ka sa ora po hina sot me tenxhere? Po sa të hapen dritat duhet, jo dritat e fikura. Moti e mbyll. Ha? Dritat moti e fik. Jo, kur të hapen dritat them, në mëngjes. Qo, mëngjes. Po. Kur t'i nxenë gjumin, ma të mirin gjumë. Kemi problem me Bigun atëherë, me vllajin e madh. Apo? Po. Duhet kur të hapen dritat. A na i morëm me vete tani në biçel shumit e poshtë? E di kur duhet ta bëjmë neve këtë gjë kur të jenë të fikura dritat? Nga fundi, që s'rrezikojmë. Çka fundi? Nga muaji i tretë. E sot s'pe bujna? Do e bëjmë po kur të hapen dritat. Sa të hapen dritat. Pam, pam, pam. Kupton? A është mirë na me qu, me na i qut? Po, po, zgjut do rrim ne. Ti marrim që tani tenxheret me vete, që ti kemi, që mos shkojmë kështu fërc fërc kur të hapen dritat. Do ja bëjmë qejfin Fjollës nesër, e di si do i themi? E çou Fjolla, çou vajzo, çou ma e mira shpijës, o, se s'ka Kosova tjetër, o. T'ja bëjmë qejfin pak. Ha? A mos thash ti ti marrë me vete ato? Po, prej tani t'i marrim. Po, të qera vaj. Po, prej tani do i marrim. He, a te nuk kom edhe kaj gjethe m'jau gjiglu kumt? E? A pi nuk kom edhe do gjethe m'jau gjiglu kumt? Sonte? Po. Sonte. Nesër e lam ta bëjmë. A? Nesër e lam, se çdo ditë do ju bëjmë diçka. Okej. Që t'ja bëjmë javën e traumës zgjimit. Okej. Ej, Po. Edhe mushi. Ore, na duhet një këshu për pastrim fytyre, për zotin. E qysh e dina na kur bo dritë? Po do rrim zgjuar. Okej. Aman edhe, sa, edhe një dy orë mund bëhet dritë. Po thua? Po. Ani të dy orë s'janë kurgja për neve. Po, do rrim, do rrim qetësi, do bëjmë muhabet, do këndojmë ndonjë këngë. Këndojmë këngë melankolike sonte? Jo, s'di. Unë di. Ata shqipet. Nuk ka qëlly ngjyra flokëve që shumë bone. Katastrofë. E me qëto me vërtire e kam bo edhe tjertë. Kë? Me qu pi gjumit. Kush e ka bë? Dy lojtarë tjerë. Ma herët që në kom mrena që të mbek. Si më herët? Vitet e tjera? Po. Po mirë, me punë madhe, aman. Ne këtë e bëjmë për presion psikologjik, jo për ide kreative tre. E pse s'na lojnë kështu natën mu qu? Ma të mirën gjumë. Se kemi probleme me bigun ashtu, se na kanë thënë kur fiken drita duhet flenë gjithë, se duhet jenë Prapë se prapë duhet jenë pak aktiv nesër. Po, po. Është rregull i bigut. Jo, jo, një story duhet me kriju na nesër. Une, uh, Edhe Alba, shkurta është akoma herët pra që me rrezikuat shumë. Nga muaji i tretë, se tani ka shumë banor. po unë nuk e di, a jem as jem ti je, jam Ne jemi, unë. jemi. Ti fol për veti, se unë për veti. O, shkurta, po nuk mund dalësh ti para Labit, para Jaseminës, para ëm, Kushtrimit, para Sasës, para Elionës, e kupton? Eliona është e preferuar, nuk ka shansa me dalë. Po jo, me jo. Edhe pse kështu s'bon sen, zoni si njët. Asnjë gjë, vetëm me Klodin Londrimin, Po, mja je Klodin edhe Londrimin, s'di çka bën. edhe Hygertën. Po. Nuk e di çka bën, me bo mja hekën. E pe që mbrojtin prime Edin, ato Kush? fjalë s'besoj që ka pas me mua kësi sene. Kush e mbrojti? Eliona. Si e mbrojti? E mbrojti anive, O? për fjalë që tha i kanë thonë e sene, tha jo se s'besoj që i ka pas me mua, a ne kënejt si sene. Ndoshta ka ndje presionin e mesazhit Instagramit. Fale që kanë shkryt. A mi kalon sin. Jo, në menoj që kanë tregu të vërtet. Çfarë? Që është të shta? Olba, qa i të bosht tash ti? Asnjë gjë ty po të pres. Uh, me, mi marrë shminkat e mi qita në ato për ftyrë. Jo, ato i krya atje. Po këto shminkat me, me konë që shkon me me i pru poshtë, to. A ishe shku me... Shminkat. Po, ato të pempën, çantën. Pec me aty lart lyemi. Po jo, bes që du... Pa po rrina na këto? Në? A po rrina na këtu? Në dhomë gjumi të rrim. Në krevat, pushojmë nga kurrizi pak. Ama është kuta se kujt të i reklamohemi neve këtu të lyhemi me shminka? Ngam, jo bre çfarë të vish tash me logë këto. E, a po shkojmë me zgjedh dy fortere? Mi, mi, mi kqyr cilat kërsosin ma shumë. Po ja pra tani rrugës kur t'ikim, i marrim të dyja dhe shkojmë. Okej. Edhe me kqyr hollë, edhe në qka, s'ja vlen asnjë mi kërsye. Po. Normal, një numër caktum të vogël, po, po nuk ja vlen mi kërsye. Pse ja ke pa që shpo gjunë për prajma, mëre, po ta cënojnë drejtën edhe me fol? Gjithë. Hajde mëre, po t'ja hojna me bobrrek e me zorë qorre me kakejt. Hajde mëre që... Unë po m'vjen keq që s'po dojnë luft me mu, po m'bllokojnë që s'po dojnë luft me mu, se mu me bo mu mu nalë. Unë e dhe që më mëtoj, unë nuk të lëshoj. Ja, ja.